ne kemi bërë gjithmonë, mishin e grirë kemi kombinuar shpesh me kungujt. Por, nëse ju i hapni, i zbërtheni recetat, nuk janë të njëjtat përbërës. Nëse ne kemi bërë me qep, i kemi prerë në kubik, mishin e grirë, me salcë, me hudhër pa hudhër, me pak orizë, kjo recetë si që shikoni nuk ka qep fare, nuk ka përbërës të tjerë orizë, por ka vetëm mish të grirë, 250-300 gram kam, unë s'kisha se si e ndaja, 150 gram s'kisha që ta bëja, një spec të kuq, 3-4 thelpi hudra, nëse hudrat janë gatot mbdhaja, 3 janë mjaftushëm. Kur janë mesatare, i vendosim qik më shumë. Një filxhan kafeje, ke 50 gram shi, me pure domate. Kemi salcë soje, që do të keni kujdes në përdorimin e kripës, në basi salca e son, jo, sojës të gjithë e dim që është e kripur. Kemi një qik spec pikant, kjo është unë zotja hedhë për Katerinën, për shumë, po juve mund të hedhë një qik spec pikant salcë, gjithmonë. Kripi per të zi, edhe kripën shumë pak, se që tha, dhe kunguj. Unë kam 400 gram kunguj, i kam prerë për së gjati, në katërsh, i kam hequr komplet pjesën me fara, dhe pastaj, në mënyrë horizontale, i kam prerë në shirita kajtë hollë. Do thoni ju pse për kule. I kam hedhur krip dhe nuk i kam lënë 15 minuta, për i kam lënë 20 minuta në krip, pa ujë. Tani do t'i shplaj që t'i heq kripën, po ndërko do t'i filloj punën këtu për të kapur minutajin. Ngrohim këtu pak vaj ulliri, po hapim një shishe të re, të vaj të ullirit kompanisë të Uta. E sjell të Uta, Olitalia. Olitalia është produkti si brand, por të Uta kompani e sjellë në Shqipëri, që ta kemi dhe ne në tryeza tona të shije në mirë italiane. Sa të ngrohet vaj, unë do të hedhë mishin, dhe do të ka urdis mishin deri sa këtu mos të ketë më lagështirë, pa tjetër dhe mishin fillon e ndryshon në gjyre. Nuk do të hedhë krip, për arsye se kemi, le njërë që sësh momenti që në fillim për krip, po, në njërë do të të haroj Vjollca për krip, jo, se do shofë salcën e sojës, pasaj do të alternoj me krip. Edhe regulojmë nëse duhet, po. Unë po mendoja, zënjë Vjollca, se në shtëpi unë kam për shumë speci jeshilë. Në këtë recet duhet e kuqja se jep shije më të mirë? Shikom, e kuqja vjen pak më ëmbël dhe regulon shijen, pastaj me salcën, që është e thartë me këtë pjesën e kripës. Por është dhe më e shishme. Po, për ne them, duhet edhe për efekt të shijes. Kuse speci kuq, po, pa tjetër të jetë dhe specin e kuq, po kjo ka sekretet e vejta aty brënda. Në regull. Më mirë të kuqja të herë kur të gatuani. Mishi i pari në tigan. Sa lartë mi që keni quar këto thikat e komoditës, se unë zbëj do të pa to. Këtë të vejtë, zënja Vjollca, jam pak lartë, po me qëra fjallat e komodita, unë duat të theksoj diçka, që jemi në ditët e garage sale në Komodita Home, nga data 18 deri në datën 28 tetor. Keni kohë që të përfitoni deri në 70% më lirë produktet e shumë llojshme. Nëse ndalemi te kuzhina, ju e dini, keni pjatat, të cilat janë fantastike dhe në modele të ndryshme. Keni gotat duke filluar nga vetëm 990 lekë, një set shumë simpatik, siç është një set transparent me një filetim të goldit, të artës në buzë, është i përkryer. Setet e tenxhereve, cilindo që ju të doni. Filxhanat të tillë mi ka pruar dhe mu, Katerina. Po. Dhurat. Janë shumë të bukura. Shumë të bukur. Dhe ka modele dhe ngjyra dhe variante nga më të ndryshmet. Ju thash, deri në 70% më lirë, madje për ju që dëshironi të merrni dyshekët vijnë edhe me dhurata, përveç se në çmim ofert. Nxitoni dhe vizitoni dyqanet e Komodita Home ose në website, pra edhe online, në rrjetet sociale për të parë dhe për të porositur produktet tuaja shumë të dashura. Çfarë ka? Po pija një ditë çaj. Dhe më thotë vajza ime, tha, o, mami, ke fillu të jetosh mirë, ë? Tash mirë kam jetu gjithmonë, unë tash, po pse ke pas mendjen ke u? Ku? Ke pas mendjen tjetër ku ke ai që ke marrë, dhe filloj të qeshe. I gëzofsh filxhanat.
Tash mi ka bler Katerina. Ha, ti ka bler çupa tjetër ta, ha? Kujdes sa se po mbi filxhat. Ka shumë xhelose tani është pajtuar. Tani është pajtuar me Katerinën se bu bu bu. Ah, kjo Katerina. Ka si shumë vend po zë ka thënë. Avash, avash, se po të bifil gjanin nga dora. Mos ke me rakë, thashtë, se mbi e fil gjanin nga dora. O, zot. Qa duhet në një gjithë tjetër, zënja Vjollca, për shëmbull, qëfar do dëshiroj e ti shprehu, zënja Vjollca? Qa, për gjellë? Që të dizë e mërë të një gjithë tjetër. Jo, jo, ua, buloj me batanien të ndë, tani këtë janë fakte, unë i kam thënë, jo sot, për i kam thënë që ditë që mi ke dhuruar. O, me zënja Vjollca. Kani, s'ka. Më mban me kimet. Ta puqim pak gocën tënde njëherë, se unë bëj shaka, ta puqim gocën tënde. Se unë e kam shumë i keq gjithashtu. Ajo, ajo të do shumë tani, tani po. Prisë nga fillimi, kemi pas sa probleme. Hedhim hudrat, bashkë këtu, të gjitha së bashku. Është një recetë shumë e shpejt, por ju garantoj që është dhe shumë e shishme. Tani do shpraj kungujt. Kungujt i paske prerë në fije. Po, në fije të gjata. Që të merë me pirun si tagliatelle. Jo se nuk do të shkonë të kjo dhe një shtratë me makarona. Pikërisht me tagliatelle do të shkonë të. Ja të marrë një kështu kullese. Dhe kështu hedhi me lagë shtirë brënda, se nuk do të përdori muj kjo recet. Do gatuan edhe në salcë ato, kështu që po. Edhe mishi ka marrë gojë gatim që tani në Tiranë, si fazë e parë, le të themi, e recetës, e përgatitjes së saj. Ja, dhe dhe. Për pak dhe shtash makaronat. Ja, i trazojmë kështu. Ta shojmë pak recetën me shkrim. Ja, sa të hedhëm dhe këtoj të përshfrydzojmë kohën. Perfekt. Shumë mirë. Kemi salcën star në tryez, është salca italiane, gjithashtu nga kompania të uta e sjellë në Shqipëri. Shife, jo nga to salcat ujë. Sherbet. Po shife si është? Me qa konsistencë, fikë si që duhet të jetë. Ja salcën. Hedhim edhe këtë salcën tjetër që është prej speci pikante. Hedhim një lugë salcësoje. Këtu është kripa. Ja, një lugë gjellë. I trazojmë gjitha këto së bashku. Nuk përjashtohet mundësia për ndonjë që dëshëron t'i hedhi dhe domate, mund t'i hedhi. Por mua më pëlqen kështu të ri. Kështu si që është, mund t'i hedhim pak fare edhe një qik pure domate. Ja, kaq. Ta mbushnim plot atë filxhanin e kafes, plot. Pak piper dhe këto janë të gjithë përbërësit që përfunduan këtu në tiganë, si që do t'i ledzoni dhe në praktikë. Kërë i të ta me shkrim. Do t'a provojmë pastaj për krip dhe nëse dëshërojmë, mund t'i hidhni dhe pak fare krip. Këto janë asë kopër, asë majdanos, ndërsa kërecetat e tjera më falni, unë kam hedhur edhe kopër. Tani si thoni ju, a jeni dakord me mua nëse dikush nga ju dëshëron që mos të konsumoj këtë me bukë, me bukë të thekur do të konsumoj unë, poshtë do ishte shumë mirë, si kur një të kapur me makarona, mundësisht kështu të ishin të gjata të trasha, unë them që do të shkonë të shumë. Tani temperatura është në maksimum. Unë do të ullë tek gjashta. Ke gjashta. Do t'i vë kapakun dhe ajo është gjithë shka e gatuar. Tani vetëm kungulli e do një 8-10 minutës. Po thuaj se si në avullin e vetë. Po, që të zbutet. Dhe gjithë shka përfundon është gati për të hedhur në pjatë dhe për të konsumuar. Më shpejt nuk ka kur shka. Shpejt edhe shumë pak gjëra. Shumë pak gjëra. Që ne mund t'i kemi në frigorifer, edhe mishin e grirë, tani dikush që nuk e do mishin,
Unë do rekomandoja pjesën e gjoksit të pulës, ta ngrinin ke grirësja e qepës ke mvut, dhe të vazhdonin me të njëjtën recetë. Po, nuk do mishin e kush, do mishin e pulës. Shkon, shkëllqyshëm. Mishin e pulës shkone dhe ke kungulli shkone dhe ke patulxhane. Shumë mirë. Me tik-tik, sigurisht. Dhe ne bashkë do të lexojmë tani përbërësit e recetës së parë, me të cilën kemi nisur këtë javë, një recetë që ishte shumë e thjeshtë dhe pa shpenzime. Gjellë me kungull të njomë dhe mish të grirë që mund të shëshëroni nëse ju doni edhe me makaron apo thjesht zonja Vjollca pak më parë. Atëherë, çfarë na duhet? Bëjmë gati 300 gram kunguj të njomë, duhet të jenë pra të vegjël, 250 gram mish të grirë, 3 selpinj hudhra, një specë të kush, 50 gram pure domate, një lugë gjelle salt soje, një lugë gjelle salt speci diegës, krip, piper të zi dhe vaj ulliri. Këta janë të gjithë përbërësit e recetës së parë dhe pas pak në recetën e dytë, zonja Vjollca do të ndalet në një recetë që besoj të gjithë e duan shumë dhe preferojnë petulla apo si ato të Kosovës, a? Llokuma. Llokuma, po. Por, i kam prur, prap kam një ndryshim të vogël dhe ke kjo recetë. Dhe në regull. Nga që unë do të hapë brumë këtu, kush më mirë se Fino do të ma pastronte tavolinën mua të ma bënte xhic. Absolutisht po. Kjo është një nga arsyet për të buzqeshur në studion e Shije Shtëpie, por edhe në shtëpitë tona, në shtëpitë tuaja teksa i përdorni këto produkte. Kjo është peceta mikrofiber e argjendit, e gjeni në përmarkete, merreni, provojeni dhe do ta pëlqeni pafund. Po besoj shumë që na keni dëgjuar veshin edhe të thën her pas here edhe në sezonet e kaluara. Padyshim edhe produktet e tjera të Finos, duke nisur që nga sfungjeri i tenxhereve që është me atë dorezën e verdh shumë praktike për të mos dëmtuar duart tuaja, sfungjeret e thjeshta, ata ekologjik, për larjen e enëve, pecetat e ndryshme apo mjetet e domosdoshme të gatimit. Në këtë rast, siç janë letra e pjekjes për shembull apo letra e aluminit, e të gjitha të tjerat. Mirë, atëherë ne mund të shkojmë në publicitet. Bëjmë një pushim të vogël, kur të kthehemi të përgatisim llokumat. Po e them kështu. Po. Do të kam përgatitur unë brumë. Do bëjmë një gjë përpara. Ose brumi për llokume pa pushuar 30 minuta nuk. Do pushim. Po. Do pushim. Dhe ne vetëm do ta hapim petën e trash, do japim recetën. Po na doli koha që të skuqun, bëj dhe brumin pastaj.